Për herë të dytë, Astrid Denelgert Pata në mënyrë demonstrative largohen nga salla e gjykatës së krimeve të rënda, ku një trup gjykues zhvillon shqyrtimin e procesit ndaj tyre. Do të qëndroni, qëndroni, s'doni qëndroni, largoni dhe mbani në nevojë ta bëni me dije zoti gjyqtar, se po ndërtimi disa herë po na bën me dije. Për çfarë dije po na bën? Procedurën e kanë bën vitit 73. Ka e shkitë procedurë, ka ndryshuar shumë. Jo, s'ka ndryshuar fare. Bile s'ka qenë diçka më e favorshme për brojtën. Largoni, duke praktikuar se mbyllin, shënoni si doni, sepse masat i keni marrë bashkë me ministrin e drejtësisë për të zgjidhur këtë problem. Por edhe ta zgjidhni sa më parë. Dhe u gjetë pandërt. S'keni se si rrinë ku s'ka drejtësi. Po, avokat, doni të çertoj gjykatë apo zgjidhni avokat tjetër? Jo, gjykatë. Jo, s'u fare avokat. Vetëm atë avokat mund vinë këtu në sallë. Avokatët mbrojtës të dy të pandehurve, Basri Mane dhe Hasëf Hadëri, kanë kërkuar në fillim të seancës revokimin e masës së arrestit dhe ndryshimin e saj me një masë më të lehtë. Që prej dy vitesh, Astrid Denelgert Pata qëndrojnë në arrest me burgim për të njëjtën akuzë, që sipas mbrojtësve ligjor, mbetet një akuzë abuzive e prokurorisë. Dorëheqja nga mbrojtja e dy të pandehurve dhe largimi nga salla e gjyqit, në fakt ka patur dhe një tjetër arsye të fortë për avokatët të cilët deklarojnë se dënimi i dy klientëve të tyre është përcaktuar më parë nga gjykata. Procesi penal ndaj dy të pandehurve Pata është në fazën e administrimit të provave të mbrojtjes, por sot në sallë gjykata ishte përgatitur të njihet me dëshminë e marrë në Belgjik të një prej dëshmitarve, Silvana Kalemi, e cila pretendon të jetë personi i dëmtuar i trafikuar dhe i detyruar të ushtrojë prostitucion nga dy të pandehurit. Avokatët deklaruan në sallë se ky trup gjykuesi ka mohuar të drejtën e mbrojtjes, duke mos e pranuar provat dhe dëshmitarët kyç në sallën e gjyqit. Nuk dihet cili do të jetë fati i këtij procesi, por avokatët pandehur refuzojnë të marrin pjesë në një gjykim që sipas tyre është i njanshëm dhe i paravendosur.